Arestohen dy të dyshuar për trafik droge. Dy të dyshuarit, Kujtim Ali Gega nga Gosivari dhe Sabedin Sahitin nga Kumanova, parat nga biznesi i paligjshëm në Zvicër, dyshohet se i kanë sjellë në Maqedoni. Aksioni sotëm i policisë zvicrane u ndërmor në bashkëpunim me policinë e Maqedonisë pas një hetimi disa mujor që u iniciuan nga organet zvicrane të sigurisë. Gjatë kontrollit në shtëpitë e dy të dyshuarve, policia gjeti dokumentet e transfertave të shumave të mëdha, dërguar nga Zvicra personave të ndryshëm në Maqedoni. Ndërkohë, policia e Maqedonisë ka shoqëruar dy persona në cilësinë e dëshmitarve, ndërsa ka ushtruar kontroll edhe në një agjenci turistike në Gosivar, që dyshohet të ketë qenë e përfshirë në transferimin e parave nga Zvicra në Maqedoni. Dyshimet e policisë zvicrane janë se dy të dyshuarit kanë transferuar në Maqedoni rreth 2.5 milion franga. Gjatë operacionit janë sekuestruar rreth 35 kg drog dhe 60.000 franga. Kujtim Ali Gega është i njohur për opinionin si kandidati demokracisë së re për deputeti diasporës në zgjedhjet e vitit 2011. Ish kryetari i DR-s Imer Selmani nuk fshehu abin kur mori lajmin se ish kandidati për deputeti diasporës në vitin 2011. Kujtim Ali Gega është arrestuar nga policia zvicrane me dyshimin për transportimin dhe shitjen e drogës. Nuk kam dijeni për rastin. Me Kujtim Ali Gegën kontaktet e fundit i kemi pasur para 3 viteve. Domethënë ne me vite nuk kemi kontaktuar dhe asçi komunikojmë, deklaroi shkurt Selmani. Kujtim Ali Gega u kandidua për deputeti i DR-s për diasporën e Evropës në zgjedhjet e vitit 2011. Ali Gega mori një numër simbolik votash, ndërsa në zgjedhje u prezentua si një biznesmen dhe bamirës shqiptar që jeton dhe vepron në Zvicër. Ai dyshohet nga policia zvicrane se ka transferuar në Maqedoninë së Bashku me të dyshuarin tjetër Sabedin Sahiti rreth 2.5 milion franga, para këton nga shitja e drogës.